Gjithsecili prej nesh ka vetëm një jetë për të jetuar. Jeta jonë duhet të ketë rëndësi. Duhet të vlejë. Duhet të ketë një qëllim dhe sinqerisht, duhet të jetë fantastike. Por ndërsa hedh sytë përreth, shoh jetë të jetuara me rrëmujë, me humbje dhe dekurajim. Kjo më ka rënduar shumë, sepse kuptoni se një jetë e papërmbushur nuk është një mënyrë për të ekzistuar. Dhe nga ajo që lexoj në shkrim, Perëndia na premton një jetë me bekime përtej asaj që mund të përfytyrojmë. Me të vërtetë, një jetë përtej të mahnitshmes. Prandaj pyeta disa miq të mitë, miq të cilët besoj kanë demonstruar një jetë përtej të mahnitshmes, për t'u ulur me mua dhe për të diskutuar se çfarë duhet për të jetuar një jetë të gjallë dhe ngadhnjimtare. U mblodhëm bashkë për një darkë në San Diego dhe ajo që do të shihni është një pjesë e bisedës sonë të mrekullueshme. Unë dua që t'ju falenderoj që jeni me mua sot. Një nga kategoritë që është në listën tonë prej 9 kategorish është ajo që e quajmë dhembshuri dhe kjo fjalë e përcakton më së miri. Një prej gjërave që më intereson të di është se si e tregojmë dhembshurinë, unë e përmenda dhe dua t'ju lë juve që të flisni. Dhembshuria në fakt, vetë fjala dhembshuri ka kuptimin të vuash me, prandaj shumë herë ne nuk kemi dhembshuri sepse duket sikur nuk na vjen për mbarë. Për shembull, nuk kam kohë ta bëj këtë tani. Nëse ka kuptimin të vuash me, mendojmë po unë dua ta ndihmoj atë njeri, por nuk dua që të vuaj edhe unë. Tregohet një histori për Nënë Terezën, kur po mbante në krah një vajzë që po vdiste, ndërkohë që po bënte një intervistë me një gazetare. Dhe ajo po e mbante në krah atë vajzë dhe ajo urinonte Nënë Tereza. Gazetares i vjen pështirë, kthehet nga kameramani dhe pëshpërin por me zë të lartë, Uf, këtë nuk do ta bëja as për 1 milion dollarë. Nënë Tereza e sheh dhe i thotë, as unë nuk do ta bëja. Ky lloj pasioni duhet që për t'u treguar të dhembshur me të tjerët ne duhet të jemi të gatshëm që të vuajmë edhe vetë disi. Nëse duam që të jemi krahët dhe zemra e Jezusit në komunitetin tonë, ne nuk mund ta shmangim disiplinën e dhembshurisë. A ka ndonjë mënyrë për ta bërë këtë? Për shembull në NFL? Pa dyshim, dua të them se futbolli na jep një platformë. Nga vetë natyra e lojës dhe natyra e kulturës sonë, ne jemi në vëzhgim. Prandaj, unë besoj se me atë që Perëndia më ka dhënë dhe unë duhet të shërbej në këtë platformë dhe këtu përfshihet edhe tregimi i dhembshurisë. Jo vetëm që tregohem i bindur ndaj asaj që më thotë të bëj fjala Perëndisë, por edhe për të dhënë një shembull që të tjerë ta ndjekin. Djemtë e rinj që po më shohin mua, tifozët që ndjekin skuadrën. Më pëlqen të mendoj se dikush me një platformë të tillë i cili po shërben dhe është një shembull i mirë dhembshurie mund të frymëzojë edhe të tjerë që të bëjnë të njëjtën gjë. Ndërkohë që kurrë nuk duam të tregojmë veten ose të vëmë në dukje veprat tona të mira, në të njëjtën kohë Perëndia thotë se duhet të jemi si ai qyteti në majë të kodrës dhe të ndriçojmë dritën e tij. Prandaj duhet ta ruaj këtë ekuilibër. Zoti e njeh zemrën tonë dhe ne i shërbejmë dhe i japim lavdi atij me shpresën se kjo do t'i nxisë njerëzit që të bëjnë edhe ata vepra të mira. Ndonjëherë mendoj se të krishterët, që besojnë se nuk janë të shpëtuar përmes veprimeve të mira, e harrojnë se ata janë të shpëtuar për vepra të mira. Unë njoh disa të krishterë që janë kaq kundër veprave sa nuk bëjnë asgjë gjithë jetën e tyre. Por dhembshuria na tërheq te nevoja dhe madje edhe kur ne nuk e dimë nëse kemi atë që duhet për ta plotësuar atë nevojë, kur ne hedhim hapin e parë drejt kësaj, duket sikur Perëndia është gjithmonë aty për ne. Ndonjëherë kur shoh ndonjë situatë, ndihem aq e tronditur sa mendoj, çfarë mund të bëj unë për këtë? Çfarë gjërash të vogla mund të bëj unë? Por në të vërtetë Perëndia na thotë që ta bëjmë, edhe e them, Zot, unë do të bëj çdo gjë që më thua ti të bëj dhe besoj çfarëdo që të jetë. Ti do ta përdorësh në një mënyrë që mendja ime nuk mund ta kuptojë dot tani. Dhe në të vërtetë i kërkoj Perëndisë dhembshuri. Ndonjëherë kur nuk ndjej diçka i them, Zot, më ndihmo të ndjej dhembshuri për këtë grup njerëzish, apo të ndjej dhembshuri në këtë fushë. Mendoj se kjo është një lutje që Perëndisë i pëlqen të përgjigjet, pavarësisht se kush lutet. Ne jemi të vetmit njerëz në sipërfaqen e tokës së Perëndisë, të cilët e pasqyrojmë këtë në një mënyrë reale për arsye të drejta. Dhe prandaj është thelbësore që ne të punojmë për dhembshurinë. Disa prej nesh duhet të punojnë më shumë se të tjerët për këtë, disa njerëzve ju vjen më natyrshëm, të tjerëve mbase jo. Por Bibla nuk na jep zgjedhje tjetër. Ne jemi të thirrur që të jemi zemërdhembshur. Ndërsa isha ulur me miqtë e mi dhe reflektoja mbi ato që u thanë, edhe një herë u kujtova se të tregosh dhembshuri është një zgjedhje. Një zgjedhje që i transformon jetën dikujt. Dhe në minutat në vazhdim, Unë do të ndaj me ju se si një jetë plot dhembshuri është e nevojshme për të jetuar një jetë përtej së mahnitshmes. Dhembshuria ka të bëjë me çastin. Ka të bëjë me atë që kam në dorë, qofshin këto para, talent, inkurajime apo edhe një shpatull ku mund të qash. Atë që kam në dorë për të ndihmuar një njeri tjetër. Dhembshuria ka të bëjë me ato raste në jetën tonë, kur Perëndia ka për qëllim që ne të bëhemi shëruesi, ndihmuesi ose mbase edhe heroi. Në të gjithë letërsinë e njerëzimit nuk ka ilustrim më të mirë për atë që do të thotë të jesh zemërdhembshur, sesa historia që Jezusi tregoi për Samaritanin e Mirë. Historia e Samaritanit të Mirë na tregohet vetëm tek Ungjilli sipas Lukës. Në këtë shëmbëlltyrë, ne takojmë individë të cilët përballen me përgjegjësinë për të qenë zemërdhembshur. Mënyra si reagojnë ata na ndihmon ne që të mësojmë për pikat e forta dhe dobësitë tona si njerëz të dhembshur. Prandaj nga kjo histori, më lejoni të ndaj me ju disa parime për dhembshurinë që janë ilustruar kaq mirë. Më së pari, kur lexojmë këtë histori ne zbulojmë menjëherë se dhembshuria nuk është akademike. Luka kapitulli 10 na thotë kështu: Atëherë ja, një doktor i ligjit u ngrit që ta vinte në provë dhe i tha, Mësues, Çfarë duhet të bëj që të trashëgoj jetën e përjetshme? Dhe ai tha, Çfarë është shkruar në ligj? Si e lexon? Ai duke u përgjigjur tha, Duaje Zotin, Perëndinë tënd, me gjithë zemrën tënde, me gjithë shpirtin tënd, me gjithë forcën tënde dhe me gjithë mendjen tënde, edhe të afërmin tënd porsi vetveten. Jezusi i tha, U përgjigje drejt, vepro kështu dhe do të rrosh. Por ai, duke dashur të justifikonte veten, i tha Jezusit, Po kush është i afërmi im? Ja çfarë dua që të dini më së pari, dhembshuria nuk është akademike. Ne nuk mësojmë se si të jemi të dhembshur në ndonjë libër, madje as edhe në Bibël. Por është diçka që ndodh në mendje dhe është diçka që ndodh këtu, në zemër. Së dyti, dhembshuria nuk është akademike dhe nuk është as abstrakte. Atëherë Jezusi u përgjigj dhe tha, Një burrë zbriste nga Jeruzalemi për në Jeriko dhe ra në duart e kusarëve, të cilët, mbasi e zhveshën dhe e bënë gjithë plagë, u larguan dhe e lanë gati të vdekur. Kjo histori na tregon për diçka që ndodhte shpesh në rrugën mes Jeruzalemit dhe Jerikos. Mësuesi i ligjit do ta ketë ditur se sa e rrezikshme ka qenë ajo rrugë. Ai do të ketë mundur ta përfytyronte në mendjen e tij atë trup të nxirë dhe të plagosur të këtij udhëtari me të cilin Jezusi e prezantoi kur filloi të tregonte historinë. Duke treguar këtë histori, Jezusi refuzoi që ta lejonte këtë mësues të ligjit ta trajtonte dhembshurinë si diçka abstrakte. Jezusi nuk do të na lejojë as neve sot që të jemi abstrakt për identitetin e të afërmit tonë. Dhembshuria nuk është akademike dhe nuk është abstrakte. Nuk është diçka që ne e bëjmë në përgjithësi, është diçka që ne e bëjmë specifikisht. Së treti, më lejoni që t'ju them se dhembshuria nuk ka frikë. Te Luka 10:31 lexojmë, Rastësisht, një prift po zbriste nëpër të njëjtën rrugë, dhe mbasi e pa atë burrë, vazhdoi tutje në anën tjetër. Nuk është e mundur që ai të ketë qenë i sigurt nëse ai njeri ishte i gjallë apo i vdekur. Dhe nuk e përballonte dot për ta mësuar këtë, sipas ligjit fetar të asaj kohe, nëse ai njeri kishte vdekur, dhe prifti e prekte, prifti do të bëhej ceremonialisht i papastër për shtatë ditë. Prandaj prifti mori një vendim. Ai mori vendimin që të vendoste ndjenjën e gëzimit të përvojës së tij në tempull, mbi nevojat e njerëzve që vuajnë. Ai jo vetëm që i kaloi pranë njeriut të plagosur, por ai kaloi nga ana tjetër e rrugës. Atë ditë, prifti vendosi që të vendoste tempullin mbi një njeri që vuan. Dhembshuria nuk është akademike, nuk është diçka që e studiojmë, nuk është abstrakte, një ndjesi që mund ta kemi. Dhe ajo nuk ka frikë. Kur ne kemi vërtet dhembshuri, ne i kapërcejmë gjërat që na pengojnë për të plotësuar nevojat e një njeriu që hasim në rrugëtimin tonë. Ja se cila është e katërta, dhembshuria nuk është analizë. Është e lehtë që të paralizohemi kur i analizojmë gjërat, e dinit këtë? Madje ka edhe një shprehje që e përdorin në botën e biznesit, e cila quhet paraliza e analizës. Ndonjëherë ne e ngarkojmë aq shumë veten duke analizuar diçka, sa harrojmë se çfarë po bëjmë. Dhe Bibla te Luka 10:32 na thotë se pasi aty kaloi prifti, u afrua edhe një levit. Tani levitët në Bibël ishin drejtuesit e adhurimit, ata ishin këngëtarët. Dhe Bibla na thotë kështu, kur arriti aty, erdhi dhe e pa, dhe vazhdoi më tutje në anën tjetër. Si prifti ashtu edhe leviti na ilustrojnë diçka që nuk duhet të na shpëtojë sot. Vepra fetare nuk e bën fetar atë që e bën. Vetëm se dikush mund të shërbejë në një kishë apo në ndonjë bord, ose mbase po shërben në bordin e ndonjë organizate fetare dhe që bën vepra fetare. Por veprat fetare nuk e bëjnë fetar atë që bën veprat, ne mund t'i bëjmë këto gjëra për sytë e njerëzve, por nëse zemra nuk është aty ku duhet, janë të pakuptimta, janë marrëzi dhe po shpërndajnë një mesazh të rremë. Pra dhembshuria nuk është kështu. Më lejoni t'i përmend edhe një herë shpejt e shpejt, nuk është akademike, nuk është diçka që mund ta zbulojmë duke studiuar Biblën. Nuk është abstrakte, nuk është një ndjesi e përgjithshme e gjërave që duhet të bëjmë. Ajo nuk ka frikë, nuk shqetësohet për asgjë veçse për atë njeri që ka nevojë për ndihmë. Nuk është analizë, ne nuk mund ta analizojmë dhe pastaj të mos bëjmë asgjë. Dhembshuria është veprim. Tani më lejoni të lexoj pjesën tjetër të historisë. Por një samaritan që po udhëtonte i kaloi afër, e pa dhe kishte dhembshuri, dhe mbasi iu afrua, ia lidhi plagët, duke ia larë me vaj dhe me verë, pastaj e vuri mbi kafshën e vet, e çoi në një han dhe u kujdes për të. Dhe të nesërmen para se të niset nxori dy denarë dhe ia dha hanxhiut, duke i thënë, Kujdesu për të, dhe ç'të shpenzosh më shumë do të t'i jap kur të kthehem. Tani nga këta tre njerëz në këtë histori, ne do të mendonim se ai që kishte më shumë gjasa ta ndihmonte këtë njeri do të ishin fetarët, prifti dhe leviti. Por Jezusi thotë diçka kaq paradoksale sa të gjithë tundohemi që të themi kjo nuk mund të jetë kështu. Prifti nuk e ndihmoi, as leviti nuk e ndihmoi, por e ndihmoi një samaritan? Jezusi thotë se një prej atyre që mund të ketë qenë i afërmi i këtij njeriu, i vetmi që ishte i afërmi i tij, ishte një samaritan. Tani mund të mos e kuptoni këtë nëse nuk e keni studiuar se çfarë është një samaritan për kulturën hebraike, por një samaritan ishte më i papranueshmi dhe më i patolerueshmi që ky mësues i ligjit mund të kishte menduar ndonjëherë. Një samaritan? Samaritanët i urrenin judenjtë dhe judenjtë i urrenin samaritanët po ashtu. Një udhëtar hebre do të bënte edhe 150 kilometra më shumë vetëm që të mos shkelte në tokën e ndonjë samaritani. Mes këtyre të dyve jo vetëm që nuk kishte dashuri, por kishte një frymë urrejtjeje që ishte shumë e fortë. Prandaj a nuk ju duket interesante që Samaritani, Samaritani i urryer u bë origjina e mirësisë? Kur shëtisim nëpër qytetet e vendit tonë dhe kalojmë afër një spitali Samaritani i mirë, ose klinika Samaritani i mirë, apo azilit të moshuarve Samaritani i mirë, fillojmë ta kuptojmë se dhjata e re është e gjallë ende dhe sot në botën tonë sepse Samaritani i mirë dhe dhembshuria nuk shkonin natyrshëm bashkë, por në botën e sotme mund ta gjejmë kudo. Jezusi zgjodhi atë samaritan në historinë e tij për të forcuar kritikën ndaj priftit dhe levitit. Samaritani i mirë nga ajo që bëri atë ditë e bëri kombësinë e tij përgjithmonë diçka për të cilën ne flasim në mënyrë pozitive. Pra çfarë bëri Samaritani i mirë? Ja se çfarë mësojmë se si funksionon dhembshuria. Së pari ne mësojmë se dhembshuria ka lidhje me atë që shohim. Prifti, Leviti dhe Samaritani, të tre i hodhën shikimin atij njeriu të lënduar. Por vetëm njëri prej tyre e pa atë, vetëm Samaritani i mirë e pa atë. Për Jezusin i cili është Samaritani i mirë kryesor, dhembshuria filloi me atë që ai pa. Fjala dhembshuri është një fjalë që ka kuptimin një prekje e thellë brenda shpirtit tuaj. Kjo është përdorur për Jezusin shumë herë në librin e Mateut. Jezusi ishte ai që tregoi dhembshuri vazhdimisht e vazhdimisht, ai ishte një njeri me dhembshuri. Kur ai pa diçka që nuk ishte e drejtë si fëmijë të vegjël të cilët nuk kishin përkujdesje ose shërbëtorë të cilët nuk po ushqeheshin, Bibla thotë se ai u mbush me dhembshuri. Në orët e tij më të mbushura me agoni, kurrë as edhe për një çast Jezusi nuk u shkëput nga dhembshuria e tij për të tjerët. Sa më e vështirë që bëhej jeta e tij, aq më shumë njerëz në nevojë mblidheshin përreth tij dhe sa më shumë i afrohej vdekjes së tij torturuese, aq më i dashur, i dhembshur dhe falës bëhej ai. Kur Jezusi pa njerëzimin e dërrmuar, zemra e tij u mbush me dhembshuri, këtë na thotë Shkrimi. Samaritani i mirë në këtë histori e pa këtë njeri të rrahur dhe të plagosur. Dhe Bibla na thotë se ai pati dhembshuri për atë njeri. Edhe një herë mos harroni se në këtë histori ai që veproi ishte njeriu që pritej më pak ta bënte. Por arsyeja sepse ai veproi ishte se ai e pa atë njeri. Tani më lejoni që ta lidh këtë me gjendjen ku ndodhemi ne sot. Sa prej jush e dinë, unë po qëndroj këtu përpara dhe nëse është e nevojshme të ngre njërën dorë për shkak se jam fajtor do t'i ngre që të dyja. Sa prej jush e dinë se ne e mësojmë veten që të mos i shohim njerëzit e pastrehë në komunitetin tonë? A nuk e bëjmë këtë? Ne kalojmë ngjitur me ta dhe një nga arsyet se pse e bëjmë këtë është se nuk e dimë se çfarë të bëjmë. E dimë që nuk mund t'i ndihmojmë të gjithë. Ne nuk dimë se si të reagojmë, prandaj e mësojmë veten tonë që të shohim nga ana tjetër. Ne mësojmë që ta mbajmë shikimin drejt kur ata i kemi aty anash, sepse nuk duam t'i shohim në sy. Dhe nuk po them se unë jam më i mirë se ju për këtë, edhe unë e kam bërë këtë, të gjithë e kemi bërë këtë. Por ja se çfarë di unë. Ne nuk mund ta ndihmojmë dikë derisa të shohim mjerimin e atij njeriu. Një natë ime shoqe u kthye në shtëpi dhe më tha, më duhet të të tregoj se çfarë më ndodhi sot. Ajo kishte dalë edhe po kalonte afër një supermarketi dhe aty në parkim ajo pa një nënë të re me dy fëmijët e saj, më duket, me dy vajza të vogla. Dhe ajo kishte një tabelë ku shkruante se kishte nevojë për ca para për të ushqyer fëmijët. Dona tha që filloi të afrohej, por sapo u nis kuptoi se nuk mund të shkonte me makinë tek ato. Prandaj, ime shoqe është një grua shumë praktike, ajo u rrotullua dhe shkoi te një piceri, bleu një picë të vogël dhe ua çoi. Dhe gruaja ishte ende aty dhe Dona ua dha picën dy vajzave të vogla dhe i dha ca para nënës së tyre. Dhe me lotët që i rridhnin, ajo më tha se nuk kishte parë kurrë dy fëmijë të vegjël të hanin me aq uri sa ato dy vajza të vogla që e përlanë atë picë. Ja se çfarë ndodhi me Donën. Në fillim ajo hodhi shikimin, por nuk pa. Pastaj ajo hodhi shikimin dhe i pa ato. Unë dua që sonte t'ju kërkoj të më ndihmoni që të sigurohemi se nuk do të bëhemi kurrë njerëz të Perëndisë që nuk e shohin shëmtinë në shoqërinë tonë dhe nevojat e popullit tonë. Mbase jo gjithmonë do të kemi mundësinë t'i ndihmojmë, por kurrë nuk duhet të bëjmë sikur nuk i shohim ata. Kur nuk i shohim më ata, ne kurrën e kurrës nuk do t'i ndihmojmë. Dhembshuri është ajo që shohim. Dhe numri dy, dhembshuri është ajo që bëjmë. Kohët e fundit, një gazetar më pyeti se cili është ndryshimi mes keqardhjes dhe dhembshurisë. Dhe ajo që i thashë është e rëndësishme, i thashë keqardhja është diçka që ne e ndjejmë, kurse dhembshuria është diçka që ne e bëjmë. Samaritani i mirë bëri më shumë sesa thjesht ta vëzhgonte udhëtarin e rrëzuar siç bënë të tjerët. Nëse i kam llogaritur saktë dhe ju mund ta bëni vetë këtë në Biblën tuaj, nëse i kam llogaritur saktë, ai ka bërë nëntë veprime të ndryshme dhembshurie për këtë të panjohur të plagosur. Dhe jo vetëm kaq, por ai këtë e bëri duke rrezikuar veten. Mendoni dhe mendojeni pak këtë. Duke u përfshirë në këtë situatë dhe duke qëndruar me këtë njeri në atë rrugë, Samaritani rrezikoi të merrte të njëjtin trajtim që kishte pësuar dhe ai njeri i plagosur, sepse po sikur grabitësit të ishin ende në atë pjesë të rrugës. Vendoseni veten në vendin e tij, dalloni një njeri të bërë copash dhe të shtrirë në tokë. I shkoni afër dhe i thoni vetes unë do doja që ta ndihmoja këtë njeri, por kushdo që e ka bërë këtë mbase është ende këtu afër. Do të pres derisa të shkoj në Jeriko dhe do t'i telefonoj urgjencës. Samaritani rrezikoi çdo gjë dhe ai e ilustron shumë mirë për ne se dashuria e vërtetë ka gjithmonë një lloj rreziku. Ndryshe nga prifti, Samaritani e preku udhëtarin me duart e mirësisë dhe dhembshurisë. Nuk kishte asnjë arsye ceremoniale aq të madhe sa ta pengonte atë, ai ia fashoi plagët, ai ia pastroi vragat dhe e ndihmoi në rrugëtimin e tij. Kjo ishte dhembshuria në veprim. Kur bëhet fjalë për dhembshurinë, ajo është më shumë se sa një ndjenjë. Dhembshuria është diçka që ne e bëjmë. Numri 3, dhembshuria ka lidhje me mënyrën si e bëjmë. Kur Jezusi e pyeti mësuesin e ligjit në fund të historisë se cili prej të treve ishte i afërmi i tij, mësuesi i tha, ai që u tregua i mëshirshëm ndaj tij. Kjo është ajo që bëri Samaritani, ai tregoi mëshirë. Mëshirë për këtë udhëtar në nevojë, ai ia pastroi plagët, ai përdori verë për ta bërë këtë. Mund të thoni pse të përdorësh verë për të pastruar një plagë? Mbase për shkak të alkoolit që përmban vetë vera. Ai tregoi dhembshuri këtij njeriu dhe Bibla na thotë se ai e bëri këtë me mëshirë dhe përkujdesje të madhe. Në një nga vargjet kyçe të Dhjatës së Re mbi temën e dhembshurisë, ne udhëzohemi për mënyrën se si duhet të tregohet dhembshuria. Tek një Pjetri 3, 8 ne lexojmë, Jini të gjithë të dhembshur, plot dashuri vëllazërore, të mëshirshëm dhe dashamirës. Kur keni qenë të sëmurë, a ju ka ndihmuar njeri? Pa pasur mëshirë apo dhembshuri? Unë kam qenë në spital para disa vitesh, sapo kisha bërë një operacion të vështirë për shkak të kancerit limfatik. Dhe në atë spital ishte një infermiere. Ajo ishte aty për të treguar mëshirë dhe dhembshuri për pacientët e saj. Dhe ishte një grua Shumë e ashpër. Tek ajo grua nuk shihje pikë mëshire. Nëse kishe shumë dhimbje për shkak të operacionit, duhej të shtypje një buton dhe të vinin dhe të bënin një gjilpërë. Unë po ju tregoj sot se kur ajo më bëri gjilpërën, e bëri këtë nga një metër larg dhe e nguli me gjithë forcën që kishte. Me sa mbaj mend tek ajo gjilpërë që më bëri, nuk pashë asnjë pikë dhembshurie. Ditën tjetër, pas kësaj përvoje që pata, ime shoqja më solli ca kartolina që më kishin dërguar, te njëra shkruhej Sillu mirë me njerëzit në spital sot, sepse nesër e ka turnin ajo infermierje e shëmtuar. Dhe unë thashë, jo, ajo ishte këtu mbrëmë, ajo ishte këtu mbrëmë. E dini, është e mundur që të bëjmë vepra dhembshurie me frymën e gabuar, më kuptoni se ç'them? Ta bësh dhe të sigurohesh që të gjithë ta dinë se nuk po e bën sepse do që ta bësh, por sepse paguhesh për ta bërë ose sepse duhet ta bësh. Në këtë situatë, Samaritani iu afrua atij burri të plagosur me mëshirë të madhe dhe i shërbeu në nevojat e tij. Është e vështirë ta shpjegosh sa domethënie të madhe ka kjo për atë që është i lënduar. Dhembshuria ka të bëjë me atë që shohim, me atë që bëjmë dhe me mënyrën si e bëjmë. Por dhembshuria lidhet me faktin se sa shumë na kushton. Ne kurrë nuk mund të jemi të dhembshur pa na kushtuar diçka. Ndonjëherë dhembshuria na kushton kohë, ndonjëherë na kushton më shumë se kaq. Por dhembshuria e vërtetë nuk e peshon koston në fillim, ajo thjesht reagon ndaj vuajtjes njerëzore me dashuri dhe mirësi. Pasi Jezusi e përfundoi këtë histori të mrekullueshme, ai u kthye nga mësuesi i ligjit dhe i tha, Cili nga këta të tre, pra të duket se qe i afërmi i atij që ra në duart e kusarëve? Është interesante që mësuesi i ligjit nuk mundej as ta thoshte fjalën samaritan. Prandaj ai pyetjes iu përgjigj në këtë mënyrë, Ai që u tregua i mëshirshëm ndaj tij. Dhe Zoti i tha mësuesit të ligjit dhe neve, Shko dhe bëj kështu edhe ti. Sot ne që jetojmë në këtë botë me nevoja të jashtëzakonshme, ne jemi trupi i Krishtit. Dhe nga të gjithë njerëzit në sipërfaqen e tokës, ne duhet të jemi ata që tregojmë dhembshuri. Mbase Perëndia ju ka sjellë dikë ndër mend, edhe tani që unë po flas, që ju e dini se ka nevojë për dhembshuri. Dhe çfarëdo qoftë ajo në të cilën e gjeni veten tani në këto kohë, unë jam këtu për t'ju shpallur se Samaritani i mirë është Zoti Jezus Krisht. Ai ju do juve me një dashuri që nuk mund ta kuptoni dhe dhembshuria e Tij për ju është e pamasë dhe unë dua t'ju them se Ai ju do ju kaq shumë dhe nuk do që ju të vazhdoni në rrugët tuaja të rrënuara. Ai do që ju të bëheni dishepulli i Tij. Perëndia në qiell ju deshi aq shumë sa ai dërgoi Birin e Tij të vetëm në këtë botë, dhe Bibla na thotë se Ai erdhi, eci në mesin tonë, jetoi në mesin tonë, dhe Ai ishte një njeri i përsosur. Në Dhjatën e Vjetër na thuhet se kur njerëzit çonin një flijim në tempull, flijimi duhet të ishte pa asnjë shenjë dhe pa të metë. Qengji i Perëndisë që është Jezus Krishti është pa asnjë shenjë dhe pa asnjë të metë. Ai nuk bëri kurrë diçka të keqe, ai nuk pati kurrë një mendim të keq, ai jetoi një jetë të përsosur, dhe si Biri i përsosur i Perëndisë, një ditë, ai u var në kryq. Dhe si Qengji i Perëndisë, ai e dha jetën e tij, në mënyrë që ne të jemi të falur për mëkatin tonë. Kuptoni që Bibla thotë se paga e mëkatit është vdekja. Kur ne mëkatojmë, dënimi për mëkatin tonë është vdekja përfundimtare. Dhe për këtë dënim duhet paguar dhe Jezus Krishti pagoi për këtë. Si Biri i pafund i Perëndisë, Ai erdhi në këtë botë dhe veten e Tij të shenjtë dhe të drejtë e vari mes dy hajdutëve me të dyja duart e shtrira, sikur të thoshte, Ejani, Ejani tek unë, ju të gjithë që jeni të humbur. Ndjeni dhembshurinë e zemrës sime për ju. Ejani dhe merrni Krishtin. Faleminderit që ishit me mua sot në moment vendimtar. Më lejoni ta them sërish. Perëndia ka për qëllim që jeta juaj e krishterë të jetë fantastike. Perëndia do që ju të kapërceni pengesat në jetën tuaj, të zbuloni rrugën dhe të vilni rezultatet e jetës që Krishti vdiq për t'ju siguruar. Një jetë e tillë fillon me besimin në Krishtin si Zot dhe Shpëtimtar dhe vazhdon duke e njohur dhe i besuar Fjalës së Tij. Prandaj nëse nuk e keni vendosur besimin në Krishtin dhe nuk keni rilindur përmes Tij, sot është dita kur ju mund ta bëni këtë. Hapi i parë është që të pendoheni për mëkatin tuaj dhe t'i kërkoni Jezus Krishtit të bëhet Zoti dhe Shpëtimtari juaj. Sapo ta merrni këtë vendim për të pranuar dhuratën falas të shpëtimit të Perëndisë, do të fillojë udhëtimi juaj me Perëndinë si një krijesë e re në Krishtin. Nëse e keni marrë sot këtë hap besimi, ju lutem ndajeni vendimin tuaj me të krishterë të tjerë në një shërbesë të besueshme apo kishë lokale që të mund të rriteni në besimin tuaj të sapogjetur. Zoti ju bekoftë ndërsa filloni ecjen tuaj me Perëndinë dhe mezi pres që të takohemi sërish herën tjetër këtu në Moment Vendimtar.